Erdhëm Zürich. Lëm vetë, valla, direkt. As nuk më vetën. Si në zëra kam mirë, më që më lanë. Hey, What's up? that's so cute. Hi. Edhe ti. Se, po mos janë të kësh. E, me nëzë kena orë, shumë se me nëzë kena orë. Me nëzë e gjitha një parking. Që jam Me nëzë, valla. Që jam mësu valla në si qytetit me vizitë. Hajde, dej Google Maps që po të kallëzon, po të kallëzon gabim. Në rrugë bllokume Ke rrugë të bllokume. E qa problemi? Apo kështu. Kush po thonë që dekt në Zvicër? Po valla s'më vëzim një kofe të lirë. Një vend që përgjojnë apo. Një vend lirë, kejt jashtë kanë dalë gjinja. Ja, bro, koha mirë që thani me. Që di, dyqysh sërë të vim na, qëllon koha mirë. O, njeri pa dalë, mos filosofo shumë, mos exagjero, se normal që kena gjithë vend. Ah, më në fund. Cheers gjithë. Po ti. Si ju pa? E, qëtu, po mos me shku. Zermatt. Shkojna. Yes, sir. Sa është larg? Zermatt, a? Po dhe? Zermatt, tybe është larg, amo. Këtë duhet me shku, ja me shku hiking, ja me shku në skem. Amo, shumë e duket dhe. Hajde, kam qef të hajde në me shkua. Oke, hajde. Dhe një farë Grindelwald edhe ai super vend është, edhe të kisha mos që me shku. Po, që tash s'kena vakt, kur të vi vet, atëherë po. Kush më marrë 2 javë, Edhe shkojnë skem. edhe shkon po vet. Ja, unë se lo. Po kush me vet, a? A ne unë s'po të po shumë vet. Shqisat e mia që kom bo playlist Study With Me me muzikë klasike janë të tingle. Se më të një dikon një muzikë klasike, besem të ditë ku. E gjeta tipin. Baba ke. Okej, pak. Shpesho na shkoj dita. Se më tonë drejtë një kena marrë për airport kjara dhe se s'kena ditë ka që shtek. Edhe ku mendu që kam me zgodh ala më shumë. E thesha kam me bojë vloga çdo ditë. Ama prapë se prapë, ndëgju që na knosh. A den tu figure out sene, tu i këshyr çka që shtek. Ata që është basic experience, ku ta menojsh? Yes. Me këshyr edhe me mësu për gabime, me mësu brejra tjera. Ama po, se kena menu që kur para se mu kthy, jo fakt, kena menu mu kthy në Frauenfeld kur të rrohet, edhe që përshihet gati është tash koha me shku. Kështu që, ja, e se prapë, kështu më kena marrë prapë. Edhe shihemi. Ej, loti e editimit këtë. Mirë do është me kallzu që ka njerë do shkota me fake në për vloga edhe veç këshyre që shbuhen. Se u hajde, se pianisin do. E, jo që ka shnatë. Qështu? Hajde. Qështu? Hajde më shpejt. Po në lëshut është. A mirë, a fërë e pak? Që e sille qatë përpara. A po afrohet? Po, po. Po ndokët. Okej, kthehemi tash. Farë fulleron ta mëre. Na, one. Ta na shty, më na gjiru tash prapë po kthym që aty. E, po. Ty be me kallzu drejt pas na rru pak me bo vloga. E, pak një farë stresi. Tash për një me shku. Tash për një me shku. A tregoj pak edhe kameramanën. Kofe cute. Super makina që e kena marrë. Në qëra. Pse dhe kish? Pse dhe kish? Më atë një dhe këmë po. No, ma imi. Po, super. Ta rrë si gjonë. Hajde, hajde, tash. E qëta është, kena të shku në Frauenfeld, se gjyshja, nana, ja zemër, na ka thirrë për darkë. Kështu që, me qëllim jam untu si lopa, me shku, jam ngërkit bukën. Let's go. S'mo ngreje ma shumë. Ja bese po, si këtë me rregulla në të muzikë. Fort familje. Erdhëm. Më në fund erdhëm shnosh e mirë, kështu që. Yes. Mirë, mirë kena kalu.